Unë e këtu jetoj që 33 vite në Danimark. Po bëjnë, unë jo me ndam nga gruja shumë kohë. Po, para një 2-3 muaj më ka kontaktu vajzës, kom pas kontakt me të që 20 vjetë. Me kënë? Me vajzën? Vajzë, ajo është 33 vjeqare. Me vajzën? Për momentin nuk ka dokument të vdimi, asë nga Danimarka si e epin se është banore e Kosovës. Okay. Kalin në Kosovë. Okay. Edhe ka shku në ambasadë të Kosovës, në Danimark, me lip një farë dokument ultimi, veç me shku në Kosovë, me kona e vetë prezident Kosovë, së njëm ka peja, me konë në komunë pejet për me bojë dokumentin, lejnë uftimin, ose me një sistem, se veç sistem, se ja ka linë në pej, i kom dokument që ka linë në pej. Okay. Edhe kam qenë në lëve vetë, për kam qenë në Kosovë, dhe të herë në komunë, kur gjo veç më thojnë, shko atje, edhe në fund këm pas një farë vrejtet madhe se ma kam bo që nëse dënë t'i mështi qikën në sistem, duhet t'i paguish 300 euro. Pse unë i pagu 300 euro kër qikën ka linë Kosovë, dhe më thonë, kesh përdërim të shtetit, dhe më thonë, dëshimi marë parët për me pagu në 300 euro, atër me mështi qikën në sistem ata, me pare, e pa parës për bëjka. Ilus kolegët në regjime largu temën prej ekrani, nështë si shdosh mi u thonë e shi shdosh me ditë vetë. Gjithësësi, më trego e feshe ke telefonu disa herë në ambasadën e Kosovës në Danimark. Para 10 minute i kom 7 thiri, i kom që i kom bo, marshojnë veç muzikën e gjuhën e ujë, edhe fol një femën në gjuhën angleze. Okay. Thot, për momentin je në pritën numër një. Dhe më thonë, 15 minuta një herë, 10 minuta një herë, edhe 3 minuta njëre. Është hera parë. Ka që me shku me pritë në aty për një bisedë, me bisedu me dikën në ambasadë Kosovë në Kopenhagen këtu. Është hera parë. E se kom lërgu në ambasadën, 20 minute e kom pi banesës. Është hera parë që ke telefonu sot, apo ke telefonu dhe ditë dhe tira? Hera parë, është hera parë, është robi. Po më vjenë shumë keshë, pra ndaj pyta, a nuk e ke mundësin, a jetën e Danimarkë, zotri? Po unë jetë për momentin në Kopenhagen, jam 33 vite në Kopenhagen. Pse nuk provon të paktën, edhe pse do duhet lajmëroj dikush telefon përveç asaj kohës pauzës, pse nuk provon me shku fizikisht në ambasadë? Nuk lejojnë, se ata vetë i kanë thonë qikës që duhet me bëhë termin, për ata thira të me bëhë termin me shku bashkë me qikën në ambasadë. Po e qika pse? Nuk lejohet me shku në ambasadë, pa bëhë termin. A nuk lejohet? Termini, ja, nuk lejohet termini, me shku në ambasadë, pa bëhë termin. Termini caktohet për mes telefonit, ndërsa ata nuk lajmërohen në telefon, apo jo? Qashtu, robi. Okej. Okay. Unë vjekesh, gjithësësi do të provojmë me atë sa kemi mundësi të kontaktojmë dikën nga kjo ambasadë, numërin e telefonit juaj po u amarë, ose dërgona numërin e vajzës që të kënë mundësi të kontaktojnë direkt. Pra, po flitet... Numërin sekund vajzës dhe amarë, numërin e vajzës dhe dërgojë problemi që unë ju dëgjoj, Robi. Ju dëgjoj krejtë kohën, nga menxhezi dhe në ora 11. Okay. Po nuk kam nevojë diçka ose arsye për mi udhëthirë. Po, veç që unikojmë për që programi ju, është një program shumë i mira. Shumë falënderit, shumë falënderit. Po, është pak problem si ndërsta pak e të provo, si jënë pak emocionu. E kuptoj, si prindi për vajzen. Kur e thema heret, nuk e ke takuar që 20 vjetë, e kishe fjallin për vajzen, apo... Qashtu. E pse, arsyen, nëse bon me dit? Si... Kërke pali, Rubi. Se ka ju do dhe vetë. A nuk i kalon? Ja, dhe plus, mi ka lërgu, mi ka që një vend qeter dhe iso kontaktu me to, me vajzë. Për tash vajzë o 33 visore, tash kontakton, po, i ka pala jo gabimet. Ok, ma mirë vonë se kur, edhe pse mas moshës 18 vjeqe nuk ka prind që mundet me andalu fëmijët me utaku me ashtu. Cilin do prind?